sot i paja, sot për sjellim një nga mjeshtrit të artit skenik në film, në teatr, në interpretimin e poezisë. Ju si kolegë, si mik i tij, ç'më na thoni për kontributin? Ne sot për sjellim një figurë shumë dimensionale, një figurë që do t'i mungoj kombit, një figurë që rezatonte gjithë jetën mirësi, ashtu si kishte emrin Mirush, ashtu rezatonte në art, në kultur, në shoqëri, në familje, në gjithë. Për te skenës, kishit misimet të bisedonit, flisnit? Unë kam pasur misi, se kam patur dhe fatin që komunikoja, sepse ai kur ka qenë pedagog ka pasur student djalin tim dhe kam mresat më të mira për figurën e Mirush Kapashit. Faleminderit. Edhe unë faleminderit.